ai rol se kur krijoi besim ke regjizorët, edhe filluam pastaj angazhimin gradualisht. Rim pak e familjes se pastaj një nga fëmijët është bër aktor i madh që ne i njohim dhe duam gjithë, Birçim Xhepa, njëri ndoqi rrugën në një tjetër karrierë, u bë mjek, doktorin që ne i njohim gjithë doktor Xhepën. Kjo është një tjetër fotografi e plazhit ku janë fëmijët. Po, këtu janë të tre djemtë mi. Po, këta tjerët, kush janë? Ta tjerët apo shok? Këto janë dy djemtë Miço Kallamatës, se kemi qenë plazh atje. Djemtë Miço Kallamatës. Po, po. Tani kush është çimi nga këta? Klidi. Ja ku është? Ky është i madhi. Ky është Klidi Shkretje, kote ja ndar nga jeta kote fundit. Klidi Kallamata. Ai është i vllai, këta të tre janë të mbit. Super foto. I nuk i mora të rritur, e mori vetë kë doa të vegjël ta, po mirë tash. Se kisha edhe të fotografi të nishën, po, i lam ato. Po, këtë dashurin për filmin, është do me thënë që Çimi u bë një aktor, kjo që është sot, është e gjitha merite juaj, a i kështë prirje, do me thënë është një, si a transmitove të ati dashurin për filmin, për aktrimin Çimit. Dreqimit? Ne themi Çimi, po Ndriçim Xhepa, se. Me thënë të drejtë, nuk ishe nevojë fare të thjasoj se i shikon dhe pasionin e dy prindrëve në shtëpi, kur vinde ai dhe unë duke bërë, se kemi obligimin e si nëna, si granë, do pregatisim drekën. Edhe duke vashu, duke flisja me vetën, flisja me mësoja rolin, me vete, duke qiru patate, duke ashtu, edhe shikon dhe i këtë vullnet, që teatri do punë, do vullnet. Tashti, aji, nuk i tham ne këtë bëhet aktor, jo. Aji ishte në gjimnazin që Marstafe, aty ishte angazhuar, se atere ka pas festivali e Tirana, festivali të gjimnazeve. Në teatro është po, në garë, po. Duke qenë në garë, duke qenë në gjimnazin që Marstafe, ndërqimi ka marrë 2 çmime para se të bëhesh aktor. Si? Po. Dhe ato atere e ndimuan, jo, që Boshnjakun, disa rol të shok të tjera aty, dhe vajti në akademi vetë. Pastaj dihet karriera. Nuk është se i them ne. Ishte dëshira e tij. Shohim një foto me Nipat, pastaj do mbyllim çështjen e familjes, do kthehemi prapë ke karriera. Ky është një nga Nipat e tu. Kush është ky? Djali i Ndriçimit. Djali i Ndriçimit. Është djali i Ndriçimit, Martin Xhepa. Është djali i mençur. Ndoshta do bëhet aktor, nuk e dim. Si ke sirë si gjyshe, Margarita, si ka marrë dhe me këta e kam shumë mirë, se e kam aty afer, e kam aty në shtëpi. E kemi afer dhe sa vjen nga shkolla, komunikojmë bashkë, është i mirë shumë. Për mos të arruar, kemi edhe një fotot nipi tjetër, për ta... Ky është nipi tjetër, idealit matë. Ky është idealit matë. Lajdoni. Edhe Lajdoni kam baruar, është në punë, i mori e mëra të vejgjëllë.